Grupi Parlamentar Alianca për Ndryshim. Përgatitet zonja Mesila Doda. Të nderuar koleg, të nderuar zonja kryetare. Tani siç than dhe kolegët tu, ky ligj në një farë mënyrë e ka largu koha nga përveç se arshivave praktikisht nuk ekziston dhe do të ishte një budallëk nga ana e Greqisë të vazhdoj ta mbaj. Mbas 84 vjetëve, kjo punë ju e dini që marrëdhëniet i kemi në çdo fush me mijëra emigrant. Dhe unë gjykoj që përveç logjikës formale, juridike, për disa çështje, në radhë parë për çështjen e pronave të çamërisë, dhe përveç se një presioni vazhdueshëm në kuptimin më jep këtë të lëshoj atë, heqim atje, nuk ka asnjë vlerë tjetër. Prandaj është shumë mirë që ky parlament e bën këtë dokument, është më e mira e gjithave është që janë gjithë palët dakord për këtë punë. Sepse po në këtë parlament, që ta keni qartë ju, kush ka këtë eksperiencën time, 20 vjetë përpara kemi bërë një rezolut paka shumë si kjo. Kjo është një deklarat, rezolut, në aspektin politik nuk është se ka një diferencë madhe, në aspektin juridik e diplomatik mundet që po. E kemi bërë këtu dhe fatkeqësisht kam qeftë ja përmënd atyre të patriotëve para 20 vjetë dhe 4 vetë kemi votu, 5 vetë, mos gabofshë. Të tjerët, asë nuk u paraqitëm se anës nga dy palët, shefat e mbëdhej, pse? Sepse gjithnjë ka qenë ky problem, ky lloj penduli që rrinë atje i Greqisë, që në i farë mënyre duke qenë dhe afër i përgjon. A janë me ne këto, apo së janë me ne? Qëfar qëndrimi kanë majtë për këtë punë? Prandaj po jo kujtoj që edhe në këtë parlament, 20 vjetë për para ka pas sa bura që shkam pytë fort ku shkon karriera për t'i dalë për Zotë, kësajt ideje që nuk është thjesht për e qambe, është për e Shqipërisë, edhe ato nuk është si shpallën luftë, qamërisër, i shpallën Shqipërisë, dhe mbajnë atë liqë atje. Unë them që jo vetëm që ka ardhë kohët që të hiki dhe është bërë shumë mirë që po e rikujtojmë këtë punë. Mirë po, nuk do keq interpretu sikur kjo punë, kjo lloj akordi këtu është si përfaqësor dhe ka lidhje me problemet që janë aty me Himarën. Edhe Zoti Rama i bën një koncesion patriotizmës shqiptare në këtë mes se na duhet të rreshtohemi pak nga krau tjetër. Unë gjykoj që s'duhet jetë kjo, në qofë se është kjo filozofia, s'ka vlerë fare se kjo, rëzohet mas 4 gushtit. Sigurisht që kemi pas me Greqinë gjithë zigzaget tona. Kemi pas që nga fshesat e vitit 92-91, kemi pas qështet e kufirit, toksor dhe detar, kam betur qështet e detit, kemi pasur ligjin e luftës, kemi pasur qështet e pronave qame, se edhe këtë duhet të caktojmë vazhdimisht edhe të apërmandim. Komuniteti qamë që Shqipëri nuk kërkon asë ndryshim kufis, asë kurja. Kërkon si gjithë pronare dhe vjetër, si së kërkojnë ato në Shqipërit, marin atë që është mali vetë, se bashkë me marin edhe një pjesë të drejtësisë dhe dinjitetit munguar në shumë vite. Që gjithë këto janë të gjithë temat të diskutushme dhe të negociushme, pas një loj paragjykimi dhe unë them që sa bot ka përcejt kjo kriza i marës që për marrit shqiptare për diku dhe greke, u kriju një fortunë në një gotë ujti. Që që unë gjykoj që ky parlament ka detyrimin të aprovoj këtë deklarat, ne duhet shtymë vazhdimisht për marrëdhënie, kemi akoma sot e kësaj dite 500.000 shqiptarë që janë Greqi, që janë pothuaj se të integrum në një farë mënyre, edhe që janë garancia që problematikët shqiptarë greke do vinë duke marrë zgjidhje, sepse ato janë bërë dhe faktor ekonomik dhe faktor elektoral fundit Greqi. Edhe kjo është një vlerë, të thashë ky komunitet. Kështu që ne duhet shtymë vazhdimisht për t'i përmirësu këto marrëdhënie. Por jo t'i lejmë t'i mqefim dhe të mos i identifikojmë. Do të thotë, këto marrëdhënie kanë qenë edhe, këto probleme kanë qenë edhe 30 vjetë për para, këto janë po sot fatkeqësisht. Por, sigurisht, edhe mund përqena jo fryma e deklaratës, sepse është mbajtë brënda në kufit e politikës.
Ne nuk na duhet këtu as nacionalizmi, kuptot i ekstrem, ato që bëjnë patriotin këtë bosh, as patetizmi politik, për ta kujtu të kalumen duke u, si të thuj, duke u, ne i fa duke qare, duke ashu, se nuk kanë vlerën politikën reale. Ne na duhet bëjmë një real politik me Greqin, i kemi fshi, kemi 2000 vjetë që jemi fshi, do kemi edhe 1000 vjetë të tjera, këto janë na pëlqejnë, s'na pëlqejnë. Unë them që janë marrëdhënie që gjysmat e atyre janë kapërcyer, mund vazhdojnë kapërcehen edhe të tjerat. Por ta thash, duhet ta diskutojmë me qetësi. Dhe kush është i vetmi, si thosh, linjë e kuqe, që i jep drejtim edhe këtyre zigzageve të vogla bilaterale? Është bindja e thellë shqiptarëve që ne duam të shkojmë në Bruksel, dhe bindja e thellë shqiptarëve që rrugën për në Bruksel ne e bëjmë vetëm, jo vetëm, po e bëjmë vetë, nuk është e kondicionume, as nga prezenca e Greqisë, as shqinjve tanë, sigurisht diku diku mund vetë në i pengesë. Por në qofë se ne nuk jemi të bindur vetë si shqiptarë, që Brukseli është zgjidhja jonë, është stacioni final i tranzicionit politike demokratikë të Shqipërisë, atëherë këtu e kemi fajnë vetë. S'na e kanë asë ato, atje në Athinë, asë diku tjetër. Ta thash, ne duhet bindim veten, duhet ta ushqejmë gjithë politikën me rrugën drejt Brukselit. A është vendi më perfekt? Kuptoni, a është vendi që s'ka korrupsion, kundrisit, çdo gjë? Jo. Është një strukturë shumë këmbëshe, që i ka të gjithë hallet e problemet e veta, por është e vetmi alternativë politike për Shqipërinë. Ndyshe pastaj do të marrim edhe një herë rrugët ande nga kemi ardhë politikisht e historikisht në për lindjen e largët apo lindjen më të afërt këtu. Prandaj po ta themi, duhet kemi korajën të sheshojmë problemet atje me Greqinë, dhe unë jam i bindur që rruga që kemi bërë deri më sot është sigurisht një garanci për të eliminuar dhe këto pak pengesa që janë kriju në mënyrë artificiale. Ta thash, në Shqipëri ka një fjalë të vjetër, do me shku mirë me komshiun, ngre pak gardin. Dhe ne mjafton t'i vejmë regula vetës dhe atyre, e t'jenë sigur që s'do kemi probleme. Ju falenderoj. Falenderit.